dëgjohet një zë i largët. Mos harro shtëpinë në lutje ëmbël, nëna që dridhet, babaj që hesht, sikur gjithë jeta në një qast të vdes. Dhe avionin ngrihet mbi re të bardha, por zemra mbetet në tokat e lashta. Një flamu në shpirt, një mall i pashuar, një vend i bekuar, kur i harruar. Me pun të rënd, me net pa gjumë, gjuhë të panjohura, fytyra të ftohta, por brenda shpirti digjen kujtimet e ngrohta. Në mëngjes herët para se të lind gjelli, emigranti shqiptar ngrihet pas zeshurm. Punon me djers, me durim të madh, me shpresën në zemër për një ditë më të bardhë. Po çdo orë që kalon, një mall rritet, si plag e hapur që kur zmbyllet. Se larg shtëpish çdo gjë është e huaj, dhe zemra s'pushon së thëni dua të kthehem prap. O Shqipëri, o nënë e shenjtë, je drita ime në çdo moment, në çdo vend të botës kur jam, shpirtin e kam atje ku ti rri pranë. O nëna ime, mos qej për mua, se zemra ime është gjithmonë me ty e ruaj. Mërgimi i shtet pa fund e pa brigje, por dashuria jo s'tes kur në ikje. Në mbrëmje kur bie heshtja e rënd, emigranti ullet me mal në zemër. Ap një foto të vjetër të fshatit të ti, dhe qeshe qan me një kujtim të ri. Shemalet e larta lumejnë që rjedhin, dëgjon zërin e fëmijëris që ende ndjekin. Shokët e dikurshëm në kujtes si vin, si hije të ëmbla që shpirtin i pin. Velotët i bjen, pasë në faqe, jo nga dopsia, por ka mali gja. Se vetëm ai që largohet larg vendit të vet, e di sa e rënd është fjala për në përdimra të ftot, në përdit pa fund, emigranti shqiptar s'arron as një gur. Është shtëpi e vogël, dera prej druri, zëri gjyshesh që këndon te dikur aty. Në çdo fest të vendit, në çdo flamur ku që zi, shpirti ti ngrihet me krenari. Se nuk ka kufi që e ndal këtë gjak, që rre për Shqipërinë si zjarri pashuar. Që zemra flet ndryshe, kthe unë në shtëpi, njaf me rrug të huaja, dhe syt i mbushën me dritë të re, si fëmijë që kthehet te toka e vet. Blen një